Azgan. Këto regjia duhet në fotot e ambasadës me gjyqtarët. Domthonë si shpjegohet që vetëm dje, domethënë ambasada amerikane, përfaqësuesi me punë i saj, ka pritur, domethënë përfaqësuesi të gjykatës së apelit dhe gjykatës së parë në ambasadë. Çfarë mesazhi është ky? Po pra, kemi diskutuar edhe herë tjetër që ndonë se kemi pretenduar se kemi shembur diktaturë, në kërmadhët e saj, kemi ndërtuar neodiktaturë. Kemi deklamuar me forcë sepse kemi ndërtuar shtetin e së drejtës, në fakt, kemi ndërtuar një neodiktaturë, një autokraci, e cila është qimentosur në vitin 2008 me ndryshimet kushtetuese, ku është azgjësuar vota lirë me atentatin që është bërë kushtetutës dhe është azgjësuar gur themeli i shtetit të së drejtës. Dhe kemi pretenduar se kemi drejtësi të pavarur, si është vërtet as pak. Kemi patur një drejtësi të varur, kemi patur një republikë parlamentare siç kemi pretenduar, kemi patur republikë qeveritare. Sepse edhe parlamenti, edhe drejtësia, parlamenti ka qenë zyrë neutrale e qeverisë dhe drejtësia ka qenë peng i drejtësisë. Investimi i Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Bashkimi Evropian, Mbretërisë së Bashkuar, me reformën e drejtësisë dhe krijimin e SPAK-ut, është ngjarja më e madhe që ka ndodhur për demokracinë shqiptare. Sepse SPAK-u është krijuar sipas platformës së Shtetit të Bashkuar të Amerikës, pas memorandumit të presidentit Biden, certifikimit në Kongresin Amerikan të luftës ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pse është e nevojshme kjo? Po është e nevojshme. Jemi një ditë para vizitës së Blinkenit. Sepse a mos janë këta gjyqtarë të intimiduar, të friksuar dhe kjo është? Aty bëdal, sepse është shumë e nevojshme thash, sepse SPAK-u po godet krimin organizuar, korrupsionin, të cilin presidenti Biden e ka quajtur rrezik kombëtar. Sigurisë kombëtare. Të sigurisë kombëtare për rajonin dhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe pas goditjes që ka bërë Departamenti i Shtetit me non gratat, që është instrumenti që ka shteti amerikan për sancionimin e personave non grata, do të ketë dhe goditje nga Departamenti i Thesarit për konfiskimin e pasurive të paligjshme, të cilat rrezikojnë vërtet sigurinë kombëtare sepse ndërtojnë një shtet brenda shtetit. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ta theksuar. Pra goditja korrupsionit është investim për sigurinë kombëtare të vendit tënd, por edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës si aleati që të kanë zgjedhur ty. Sure. Për të mbështetur demokracinë, por edhe si aleat këtu në gadishullin ilirik apo gadishullin balkanik. Pra Shqipëria është gjetur si vendi strategjik për shkak të pozicionit që ka. Shqipëria e gjetur si vend strategjik për mbështetjen e vazhdueshme të Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe për goditjen për nxjerrjen e Rusisë nga rajoni, sepse Rusia nuk heq dorë. I vetmi instrument është drejtësia. I vetmi instrument është drejtësia për të çliruar, thash, drejtësinë nga kthetat e trekëndit Bermudës apo qeverisja me ujdi, e jo me votë lirë. Ndërkohë kam një